Beteja e Hendekut. Krahas fitoreve të mëdha që korën myslimanët kundër idhujtarve dhe kundër jehudve, edhe thirje islame u përhap në të gjithë gadishullin arabik, pikërish për këto arsye filloi bashkëpunimi ndërmjet idhujtarve dhe jehudve kundër të dërguarit të Allahut dhe shokve të ti dhe kundër thirjes islame. Ishte e koha kur jehudët e idhujtarët ranë në marveshje të luftonin të dërguarin Allahut për të vënë në zbati marveshjen me jehudin të idhujtarët mblodhën një ushtri prej 10.000 luftëtarësh, kjo ushtri e komanduar prej Ebu Sufjanit Unis për të sulmuar Medinën dhe për të asgjësuar të dërguarin e Allahut dhe shokut të tij, si dhe për të zhdukur shtetin islam dhe thirrjen islame. Kur i dërguari i Allahut dhe shokut të tij mësuan për këtë sulm, profeti alayhi salam u këshillua me shokët, Selman Farisiu propozoi që të hapej një hendek i thellë rreth e qark Medinës, me qëllim që idhujtarët të pengoheshin për të hyrë në qytet. I dërguari alayhi salam miratoi këtë mendim dhe myslimanët e hapën hendekun. Veti dërguari i Allahut ka marr pjesë në hapjen e hendekut. Ensarët dhe muhaxhirët ndërsa punonin për hapjen e hendekut haeshin me njëri tjetrin në lidhje me Selmanin dhe thoshin Selmani është yjini, por i dërguari Allahut u tha Selmani është prej nesh, ehli bejtit. Kur erdhën idhujtarët u befasuan me hendekun, ata nuk ishin mundësi që ta kapërcenin, prandaj ushtria e tyre ngriti kampin në anë të hendekut, megjithse idhujtarët ndenjën aty disa ditë nuk e kapërcyen dot hendekun që të fillonin sulmin mbi myslimanët. Vetëm 5 luftëtarë të idhujtarëve mundën ta kapërcenin hendekun në një vend më të ngushtë dhe kështu ata u hodhën në anën ku ishin myslimanët, ndër ata që e kapërcyen hendekun ishte mëtrimi dhe heroi i idhujtarëve, Amr ibn Abdul Wud. Ai më njëherë u kërkoi myslimanëve dy luftim. Doli Imam Aliu radiallahu anhu, i cili paraprakisht i kërkoi leje të dërguarit të Allahut dhe ai e lejoi që të luftonte. Imam Aliu bëri dy luftim me Amrin dhe ishte dëshira e Allahut që Imam Aliu radiallahu anhu të dilte fitues. E vrau Amr ibn Abdul Wuddin. Imam Aliu radiallahu anhu tha Allahu Ekber, Allahu Ekber, than edhe myslimanët të gëzuar për fitoren, ndërkaq katër shokët e Amrit u adhan këmbëve. Kur i dërguari Allahut e pase Imam Aliu doli fitues tha, dy luftimi Ali ibn Abi Talibit me Amr ibn Abdul Wuddin është më i vlefshëm se puna e umetit tim deri në ditën e kiametit. Më pas Allahu i lartësuar lëshoi mbi ushtrinë e idhujtarëve një furtunë e cila shkuli tendat e tyre, derdhi dhe përmbysi enët e ushqimeve, radhët e ushtrisë idhujtare u përshtjelluan dhe ata ja dhanë vrapit të shpartaluar. Allahu e bëri realitet ndihmën e tij për profetin e tij të nderuar me shpatën e Aliut radhiyallahu anhu dhe me furtunën shkatruese që lëshoi mbi idhujtarët, si edhe me planin ushtarak të zgjuar të Selmanit. Kjo betejë mori emrin Beteja e Hendekut për arsye të Hendekut që hapën myslimanët për të mbrojtur qytetin e tyre. Është quajtur edhe Beteja e Grupimeve për arsye se grupimet e mohimit e të rrugës së humbjes, të mbledhura në përfiset arabe dhe me përkrahjen e mbështetjen e jehudëve nën komandën e Ebu Sufjanit, u turën që të gjithë të luftonin të dërguarin e Allahut. Numri i luftëtarëve myslimanë në këtë betejë që e vetëm 700 veta, kjo betejë zhvilluar në muajin Shawal të vitit të 5 të Hijretit profetik, ja kështu u shpartalua ushtria e idhujtaris, u forcua kampi besimit dhe triumfuan myslimanët.